Mi es dicho el hecho. No cachón, de no cachón. Experiencia en esa instancia que voy a mbledhje me komunikim për publikun, por e konsideruam shumë të rëndësishme këtë mbledhje për shkak të përmbajtjes saj dhe po ashtu e konsideruam të nevojshme praninë e medjave për të komunikuar drejtë për drejtë me publikun këtë përmbajtje, cila vjen si një nevojë therse për të përballuar inercinë e një fenomeni dramatik që ka shoqëruar Shqipërinë në gjithë këto vite, që është fenomeni i shkatërimit të burimeve tona strategjike të zhvillimit, që janë territori dhe gjithë pasuritë natyrore. Në këtë mbledhje ne do të marrim disa vendime me një rëndësi të posaçme. Daran besoj unë në dy pjesë. Nga njëra anë, pjesa që ka të bëj me frenimin e inercisë që ka karakterizuar në këto vite vendimmarrjen e shumë njësive vendore, që janë përgjegjëse për një shkatërrim që askush në rajon dhe në Europë nuk e ka bërë vendit vetë, dhe nga ana tjetër hapjen e disa proceseve të reja brenda procesit maf të ripërtritjes, duke ndërhyrë në njësi me rëndësi të veçantë për zhvillimin ton ekonomik dhe turistik. Një vendim është ai që cilësohet si vendim për harmonizimin e instrumentave të planifikimit vendor si pasojë e ndarjes së re administrative territoriale. Në fakt, Ministria e Zhvillimit Urban dhe Agjencia e Planifikimit të Territorit i janë adresuar me njëherë Këshillit Kombëtar të Territorit pas kalimit ligjit për ndarjen e re administrative për të adresuar një problem shumë më të vjetër, që është problemi i krijuar nga ignoranca, inkompetenca dhe korrupsioni që ka sunduar në shumë territore të vendit. Posaçërisht në territore të lidhura drejt për drejt me zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik, social, urban dhe turistik. Mjafton të sjellim në vëmendje me sytë e parafiturimit këtu se çfarë pamje ka via jonë bregdetare, se çfar ju ka ndodhur gjithë hapsirave deri dje të gjelbërta apo të kultivuara me ullinj qindra vjeçar në vend të cilve janë ndërtuar mbi kodrina buzdetit shëmbujt më të lahtarshëm të barbarisë urbane, për të kuptuar se është koha
që ky kapitull të mbyllet me forcë. Përpjekjet tona kanë qenë të mëdha, do të jenë edhe më të mëdha, përmes instrumentave që qeveria ka në dispozicion, i jemi rikthyer me intensitet goditjes në ndërtimet palishme, por një problem i madh mbetet palishmëria që prodhohet përmes firmave dhe vulave të papërgjeshme që në shumë njësi vendore të vendit autorizojnë leje zhvillimi për shkatrim. Dhe praktikisht në këtë vendim ne marrim përsipër si Këshill Kombëtar i territorit që në radhë parë fillojmë procedurat për rishikimin e instrumenteve të planifikimit vendor të miratuara nga Këshilli Kombëtar i territorit me qëllim harmonizimin e tyre në funksion të ndarjes së re administrative territoriale, po dhe për te ndarjes së re administrative territoriale në funksion të krijimit të një kulture vetë përmbajtje ligjore dhe nënshtrimi për para gjithë çfarë ligjet kanë para parë në funksionimin e autoriteteve për të autorizuar leje ndërtimi. Kjo sjell domosdoshmërinë për të pezulluar me autoritetin e Këshillit Kombëtar të territorit dhe në funksion të interesit ton kombëtar dhe publik, por dhe të gjitha atyre interesave private që janë sakatuar dhe sakatohen çdo ditë, duke mos u marrë hiç parasysh për qëllime nga më të errët, të zbatimit të gjithë planeve të përgjithshme vendore të miratura nga Këshilli Kombëtar i territorit deri në konstituimin e organeve përfaqësuese dhe ekzekutive të njësive të qeverisë vendore pas zgjedhjeve të vitit 2015. Nuk dua që të krijohet një ekuivok. Ky është një vendim që do të merrej edhe pa ndarjen e re administrative, në kushtet kur eksperienca të tregon se inercia e fazës fundit të një mandati në shumë territore ka sjell edhe plagët më të mëdha. Kemi raste flagrante dhënjesh të qindra lejeve brenda 2-3 muajve të fundit para dhe gjatë fushatës nga autoritete vendore të papërgjeshme që kanë sjell plag të panumërt. Mjafton të shikojmë gjithë vijën e bregdetit dhe të bëjmë përputhjen e atyre shëmtirave që shohim me autorizimet e dhëna për të kuptuar se pjesa më e madhe e shëmtimit ka ardhur si rezultat i dorëlëshimit të periudës para dhe gjatë zgjedhore. Së treti do të pezullohet dhënia e lejeve të reja zhvillimore dhe do të pezullohen planet e detajuara vendore nga të gjitha autoritetet e qeverisës vendore deri në konstituimin e organeve përfaqësuese dhe ekzekutive të njësive të qeverisës vendore në zgjedhjet e vitit 2015. Sigurisht që ne nuk jemi këtu për të marrë një vendim të njëanshëm që hedh bazën e ndalimit të rënimit mëtejshëm. Rënim që
vjen jo nga duart e papërgjeshme të atyre që guxojnë, të abuzojnë me ligjin dhe me territorin pa leje, po nga duart e papërgjeshme të atyre që japin leje në kundërshtim me ligjin dhe japin fuqi ligjore me firmën e tyre, ndërhyrjeve krejt të papërgjeshme dhe me pasoja të pallogaritshme në një territor si ku territori ju. Shqipëria është vetëm 28.000 km2, nuk është 28 milion km2. Dhe ne kemi detyrimin që të ruajmë dhe të zhvillojmë me përgjegjshmëri, me vizion dhe me këmbngulje këtë territor duke kuptuar, besuar dhe funksionuar me një të vërtet thjeshtë. Pasuria më e madhe e këtij vendi është bukuria. Por nga ana tjetër, ne nuk do të ndalojmë me një të rëndë lapsit forcat e zhvillimit dhe ky vendim vjen si pjesë e një zinxhiri vendimesh të marra për krijuar mundësinë që gjatë gjithë kësaj periudhe pezullimi, autoritetet e planifikimit të japin leje zhvillimore për rastet përjashtimore dhe në funksion të interesit publik, shtetror, kombëtar dhe të interesit për të zhvilluar në këtë vend veprimtari prodhuese. Jo për të uzurpuar çfarë ka mbetur nëpër qytetet e bëra copë çik, për të ngritur pallate, po për t'i hapur rrugë çdo zhvillimi që ka të bëjë drejt për drejt me turizmin, që ka të bëjë drejt për drejt me bujqësinë e Blegtorinë, që ka të bëjë drejt për drejt me industrinë, që ka të bëjë drejt për drejt me krijimin e vendeve të punës. Jo me rritjen e mëtejshme të një stoku katastrofik apartamentesh të pashitura sot e gjithë ditën. Dhe praktikisht punimet e infrastrukturës, strukturat publike, sigurisht ndryhet me karakter emergjent, dhe leje zhvillimore me interes publik, shtetror e kombëtar, apo në funksion të veprimtarisë ekonomike prodhuese në gjithë sektorët që përmenda, do të vazhdojnë të jepen normalisht. Dhe në rastin e këtyre të fundit, për ndaluar çdo spekulim, dhe për ndaluar që të vazhdoj historia duke thënë katin e parë do ta bëjmë fason dhe pastaj kemi 17 katë apartamente, dhe pastaj gjatë realizimit fasoni kthehet në dyqan dhe parkimi kthehet në nën dyqan, miratimin në parim do ta japi Këshilli Kombëtar i Territorit, siç kemi vepruar me një sër lejesh gjatë gjithë kësaj periudhe për zhvillimet e kësaj natyre. Pika tjetër shumë e rëndësishme dhe ne do të njoftojmë më një herë të gjitha autoritetet vendore që ta lexojnë me vëmendje këtë vendim dhe ajo që ka ndodhur në vijimsi që shkelja e gjithë vendimeve të marra paraprakisht apo e ligjeve që përcaktojnë kufit e veprimit të autoritetit vendore të mos vazhdojë më tutje dhe kur vazhdon të ndëshkohet ligjërisht me forcë. Pezullimi i zhvillimit nuk zbatohet. A, për zhvillimet të autorizuara me leje zhvillimore të dhëna në përputhje me instrumentat e planifikimit, që kanë hyrë në fuqi përpara këtij vendimi, dhe B, për punimet të mirëmbajtjes. Ndërkohë që lejet e zhvillimit, që nuk mbështeten në instrumentat e detyrueshme të planifikimit në fuqi, duhet të rishikohen dhe të harmonizohen me instrumentat e planifikimit në përfundim të periudhës së pezullimit, pra sipas pikave 1 dhe 2 të vendimit. Më tutje, çdo leje zhvillimi dhe plani detajuar vendor i miratuar pas datës miratimit të këtij vendimi do të konsiderohet nul, i pavlefshëm dhe subjekt për ndjekje të procedurave me natyrë penale,
Vendimi për peshullimin e zhvillimit mund të rishikohet për para fatit përsaktuar për gjithë teritorin e përfshirë ose pjetë saktuar e ti, kur kushtet e kërkuara për miratim e ti pushojnë se egzistuari. Dhe sigurisht që me njëherë, Ministria e Zhvillimit Urban dhe Turizmit, si dhe Agjencia Kombëtare e Planifikimit, do nxjerrin procedurën për zbatimin e këtij vendimi, dhe Agjencia Kombëtare e Planifikimit të Territorit do të evidentojë të gjitha lejet e zhvillimit, sipas pikës 5, pra të dhëna, dhe do të informojë autoritetet e inspektimit për marrjen e masave përkatëse për çdo rast kur nuk është respektuar procedura ligjore. Kjo është njëra anë. Ana tjetër është ajo çka ne do të bëjmë për t'i hapur rrugë modelit tonë të ri të zhvillimit edhe në disa zona tjera, siç kemi filluar praktikisht me disa zona dhe kam parasysh këtu fillimin e procedurave për të hartuar 5 projekte me natyrë strategjike në kuadrin e planeve të integruara ndërsektoriale për brezin bregdetar dhe për zonën ekonomike Tiranë-Durrës. Së pari, hapësira Tiranë-Durrës si urë e metropolit të ri të Shqipërisë. Së dyti, kurora e Tiranës si frymëmarrja e metropolit shqiptar. Së treti, rigjenerimi i vijës bregdetare nga u i ftohtë në palas, pra përfshirë vijën bregdetare të Orikumit dhe gjithë vijën malore të Llogaras deri poshtë në palas. Së katërti, Himara dhe gjithë yësia e vendbanimeve për rreth si i model i ri rikualifikimi urban dhe së pesti hapësira Saran Ksamil si një rrugë e re zhvillimi turistik. Për të pesë këto projekte që do t'jenë modele të reja zhvillimi që do të fillojnë të investohen drejt për drejt në teritor, duke filluar nga gjysma e dytë e vitit arshëm, ne do të hapim konkurset ndërkombëtare dhe mbi bazën e konkurset ndërkombëtare, duke u nisur dhe nga procesi i suksesshëm i vijës bregdetare të Vlorës, ne do të ecim më tutje dhe unë dua t'i siguroj të gjithë që mbi bazën e këtyre modeleve në fund të këtij katërvjeçari shqiptarët dhe vizitorët e huaj do të mund të shikojnë Shqipërinë që duam. Do të mund të shikojnë një Shqipëri krejt tjetër nga ajo e bombarduara, e masakruara dhe e braktisura vitet tëra në vijën tonë bregdetare. Nga ajo që krahas bukurive të natyrës që ndrojnë të gjitha aktet e pashëmbullta të dorës ignorancës dhe të barbarisë. Dhe pa asnjë dyshim, me një rëndësi shkrejt veçantë në këtë aspekt, është edhe mbrojtja një herë mirë e gjithë kurorës së Tiranës, e cila ka qenë territori ku është zhvilluar për i vite shtëra një masakër konstante, pa asnjë lloj sensi të zhvillimit që ndryshëm. Një zhvillim krejt i paharmonizuar midis nevojave të sipërmarrjes për të fituar para nga metrat katror dhe nevojat e komuniteteve që banojnë në metrat katror ndërtuar. Mjaftojnë të shikojmë kodrat e liçenit apo të shikojmë gjithë brezin e poshtëm të Marit Dajtit për të kuptuar se për çfarë flasim. Situata urbane të ngjashme me situatat pa shtet në vende afrikane. Dhe duke e mbyllur, unë dëshiroj të ritheksoj që ne jemi të vendosur për t'i hapur rrugën
me çdo mjet demokratik, një zhvillimi të një natyre tjetër, një modeli të ri ekonomik dhe social. Dhe do të veprojmë me të njëjtën strategji që janë transformuar vende të mbetura në mëshirën e fatit, që nga vende që sot janë modele prallore të zhvillimit urban si Barcelona, deri tek vende që sot shohin transformime të jashtëzakonshme, qoftë në anën tjetër të Evropës, qoftë dhe në zonat tjera të botës. Modelin e transformimit të kësaj gjendje përmes ndërhyrjeve quajtura agropunkturale, ku një model zhvillimi krijon bazën për një zinxhir vlerash. Dhe pas më të vogël ndryshim, ne do të ndjekim këmba këmbës çdo abuzus me territorin. Qoftë ky një abuzus individ apo subjekt që pa leje ndërtimi operon duke bërë kontributin e tij në masakër, qoftë ky një abuzus që ka ndorë t'japi leje ndërtimi dhe nuk respekton asnjë ligj dhe asnjë normë etike në raport me këtë pasuritë përbashkët. Dhe s'ka dyshim që kushdo që mendon se duke vënë në tutje tulla pa leje, do të mund t'i shpëtoj ndëshkimit të drejt për drejt dhe shëmbjes së veprës të tij shëmtuar penale, do të përballet tani më jo vetëm me fadromat e inspektoriatit, por dhe me përgjegjësinë e tij penale. Do të përballet jo vetëm me inspektorët, por edhe me policinë. Në ligjin e ri të policisë është përfshirë krimi mjedisor si pjesë e zinxhirit të krimeve me të cilat merret policia. Dhe protokolli i ri i punës që po bëhet gati do të hyjë funksion në shtator për gjithë trupat e policisë shtetit, imponon që çdo punonjës në uniform ka detyrimin që të identifikojë dhe të ndjekë në vend çdo krim mjedisor, njësoj si që identifikon dhe ndjek në vend çdo përpjekje për krime të rënda, apo siç shkon pas ndodhjes së një krimi të rëndë. Dhe përgjegjësia penale do të jetë e pa shmangshme. Dhe nuk do të ketë më si më parë, shkon inspektoriati për të prishur godinën, dhe me gjithse përgjegjësia është e abuzusit për pastruar mbeturinat, mbeturinat mbetet aty, do t'i pastrojë shteti, dhe abuzusi, mbasi shteti pastron, rifillon punën. Por do ketë vetëm një rrugë, rruga drejt qelive. Qelive të burgut për këtë krim të madh që i është bërë Shqipërisë për 20 vjetë dhe që duhet marri fund një herë e përgjithmonë. Nuk mund të hymë në Bashkimin Evropian si ndërtimtar pa leje. Dhe nuk mund sigurojmë Shqipërinë e gjeneratës tjetër si Shqipëria e muratorëve të palicencuar. Ju falenderoj.